Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi këtu në ekranin e RTSH 1HD dhe sigurisht ju që po na ndiqni në këto momente edhe në makinat tuaja nëpërmjet transmetimit të Radio Tirana 2. Duhet ta kuptoni që kam kënaqësinë të kem në studio një personazh të jashtëzakonshëm. Do thosha sepse nëse do të flasim për rapin dhe hip-hopin shqiptar është patyshim emri më i klikuar, më i kërkuar, më i famshëm i këtij zhaneri dhe ka thyer shumë tabu në realitetin ton. Përsa i përket pikërisht kësaj muzike. Miliona klikime, qindra koncerte, pafund projekte muzikore, bashkëpunime me emra të njohur dhe jo vetëm. Padyshim ai është ndoshta emri më i njohur i rapit shqiptar dhe sot e ka ndërtuar emrin e tij duke u konsideruar një brand. Noizi është i ftuar im në studion tim. Përshëndetje, mirë se erdhe. Më ka dhënë lejen ta thras Rigels, se ndjej vetëm pak më familjare me këtë term. Dhe si një falenderim shumë të madh ndaj përkrahasve të tij përgjatë këtyre 16 viteve të karrierës muzikore, do të cilë një koncert të madh në datën 14 gusht në Tiranë Alpha Show, për cilin do të flasim edhe gjatë kësaj interviste. Rigels, e titi kam pasur një shprehje unë përgjatë gjithë karrierës time, kam shumë vite në televizion. E thosha nuk më vjen Noizi në intervistë. Nuk të kisha kërkuar asnjë. E po se kërkove s'do di e kur. Dhe një titi thash Defina Hasanit, të cilën e kam shumë i kesh, ndaj më shumë vite pune bashkë, thash të lutem, do i thuash Noizi të vjen në intervistë. Dhe ja ku je. Të falenderoj shumë që erdha. Dhe në radio televizionin publik shqiptar, ka mban mend ndonjë gjë që e lidh me radio televizionin publik shqiptar nga fëmijëria jote? Po, si jo, ka qenë besoj vetëm një televizion që ka qenë në çdo cep të Shqipërisë, edhe mbase mund të jetë akoma. Në çdo cep të Shqipërisë, po dhe të botës, dhe në Amerikë po na shohin tani. Je, kështu që festivalet e atëhershme kanë qenë gjitha transmituar këtu, besoj? Gjithmonë, vetëm atje, festivali fundvitit në RTSH. Eksakt, ato u mbishim gjithë si familje, gjithë si lagji, shifnim. Madje e thash mi keshë stënde, edhe timën tashme, thash. Ora, si është tjesh aty, se mësë është pak si old school, si am përshtatët muaj e lëjë formati, tha, dëgjo, tha. Është i vetëm televizion që është në çdo cep të Shqipërisë. 99% është aktiv në çdo cep dhe është diçka që duhet të jesh aty. Thash, amen. Faleminderit. Me gjitha që është dhe emisioni juaj, kështu që ju përgëzoj. Shumë, shumë mirë. Faleminderit. Unë jam një fan se deri diku e këngëve tua. Gjithsesi nuk i lejti të gjej çunin, se kam. Se megjithatë për këtë do flasim. Lajmi sigurisht në këto momente është vetëm ai koncerti jot, Alpha Show, çdo gjë është pothuajse gati, një staf shumë i madh njerëzi po punojnë, si po shkojnë përgatitjet për koncertin, deri ku jeni? Ja zakonisht shumë mirë, gjithçka është kopësitur, tani janë vetëm shitjet e biletave, të cilat nuk është se kanë ngelë shumë. Stafi është i mrekullueshëm, nuk e kam ditë që ka Shqipëria kaq shumë profesionist, shqyqyr. Sepse na ka hap rrugë jo vetëm u, por edhe në të ardhmen për artistët e tjerë, kush dëshiron ta ketë një koncert të tillë me këto lloj përmasash, si nga skena, si nga audio, si nga grafika, si nga marketing, management, si që në këtë rast mua po më menaxhon Sefina, jam shumë i lumtur që në Shqipëri tashmë ka këto lloj profesionista që t'i japin rrugë, sepse në Shqipëria realisht ka talenta, por PR nuk kemi pas deri më sot, menaxhime të këto lloj përmasave, kështu që jam shumë i lumtur. Të kanë rrethuar një grup profesionistësh, Albi, Kosta, Zefina, por megjithatë i ke përmendur dhe vetë. Okej, sa kohë më parë kishe menduar që doje një koncert të këtij lloji përmasave? Realisht çdo artist e ka ëndër të, unë kam menduar që në fillimet e mia faktikisht, por që këto lloj njerëzish mungonin, këto që i kam sot. Pastaj angazhimet e tepërta të mia gjatë ditës, gjatë javës, gjatë muajit, planet vitore, nuk është se më kanë dhënë hapësira shumë të mendoja të realizoja diçka të tillë, për shkak se për shembull unë gjatë dimrit kam diku rreth minimumi 10 koncerte në muaj. Që i bie çereku i muajit shkon vetëm udhëtime. Kjo është minimumi për flas. Që do thotë, nëse ti e bën një udhëtim jashtë shtetit, të duhet edhe një ditë ose dy ditë ta marrësh veten kur të kthehesh në shtëpi.
Kjo është një fakt që nuk lën hapësirë të mendosh se ku kthesh në shtëpi do të merresh me shëndetin tënd, do të merresh nëse jem palestër me palestër, me familjen, por që ti jesh aktive dhe ti jesh on top do të merresh edhe me studion, edhe nuk është se të lën shumë hapësirë. Pastaj vjen sezoni veror, i cili është Është një super ngarkesë e madhe. Çmenduri duhet jetë. Edhe pa e kuptuar ti të vjen vera direkt, pa e kuptuar ti ikën vera, pa e kuptuar vjen festat e dimrit, që është vit i ri, festa flamurit, kemi goxha festa gjatë vitit edhe drejt kontinenteve të tjera besoj pastaj. Amerik. Edhe kjo është dhe arsye që nuk nga lën hapësirë të mendoj të organizoj diçka të tillë. Por që shqyqy që vëllë hapin, sepse do t'i lej vëndë edhe për vitet e tjera. Kam shumë dëshirë të qef t'a bëjt qdo vitet. Më përqen shumë dhe mua kjo ide. Mirë, ne do t'ndjekim një insert për Alfa Show, pra për koncertin, dhe do t'rikthejmë në studio për të vijuar bisedën tonë me Rigelsin. A jeni gati për të parë në të njëjtën skenë super artist shqiptare të huaj dhe çfarë është më rëndësishmja? Të dëgjoni hip hop të Mirfield Ship? Më 14 gusht, sheshin Nën Tereza do të shndërrohet në arenën e repit shqiptar. Si një dhuratë për ju, do të vi koncerti më i madh që është organizuar ndonjëherë në Shqipëri për muzikën hip hop and rap. Artistët më të mirë të trojeve shqiptare dhe të Evropës do të bëhen bashk për Alfa Show. Ky koncert me përmasa standarde ndërkombëtare është ideuar nga artisti i njohur Noisy. Me një karrierë shumë vjeçare, ai është ndërruar tani më në fenomenin e muzikës hip-hop në Shqipëri. Alfa Show, është eksperienca e kësaj vere. Okej, unë kam një pyetje tani, me thënë të drejtën më lind nga zemra. Tani gjithë jetën të kam njohur me OTRs, On the Top of the Rest. Po pse duhej ky koncert të quhej Alfa Show dhe jo On the Top of the Rest? Ideja është të promovoj edhe albumin, sepse albumi del 3 ditë para 3 ose 2 ose 3 ditë para koncertit, që quhet Alfa. Një të nko bë një rrugë dy punë promovoj albumin, edhe ka një kuptim goxha të rëndësishëm Alfa. Alfa si... Lider. Lider, si çdo gjë e parë, pra... Po mi qita të dhe On the Top of the Rest më më pëlqen të jetë zakonisht. Edhe jo... Po t'i arë sa në ke bërë të gjithë nga pak. Mund t'a qujmë vitin e arshëm, është thjesht një emër, por kuptimi Alfas është gjë shumë e bukur, lideri, me këtë rast lideri i muzikës rap në Shqipëri, ose edhe në Balkan, në base, si dhjetë. Nuk i tjetë asnjëherë. A ishte e vështirë përzgjedhja e miqve që ti ke thirrur në këtë koncert, duke qënë se janë shumë ndoshta ata me cilët ti ke punuar, bashkëpunuar, njërës të cilët duan, ndrojnë të punojnë me ty, tani t'jemi realist, që i ke ftuar në koncert, ishte e vështirë përzgjedhja kush prej tyre do të ishte? Jo, nuk ishte as pak, sepse unë gëzoj bashkëpunime me këto, edhe ti është hapa playlistën e YouTube-it me kë kam këngë dhe i ftohet gjithë. Dhe ata i ftohet gjithë. Exakt. Ore, jam kurioze, po stresin, pëse se ftohet? Ju dhe jeni pajtuar. Kushta? E ke ftuar? Oh my God! Se ditë, qo? Në tjetë një surprizë. Se unë e dua shumë Arkimedin, është një djalë shumë i mirë, me gjitha të le të shkojmë tek pjesa tjetër e intervistës tonë. Alfa del 3 ditë për para koncertit. Ti vetë muajnë e fundit ke nëzirë shumë bashkëpunime muzikore. Do t'jem pjesa albumit të riato? Jo gjithë, sepse artistat e zgjedhin e vendosin dhe e mbaj shti këngën apo dhe mbaj unë. Për shembull, kënga me Ylli Limanin, një shembull, është e Yllit, nuk mund tjetë në albumin tim. E kuptova. Kënga me Gjensilën është e Gjensilës. Ardianit është Ardianit. Por gjithë të artistat do ma këthejnë favorin. Do ma këthejnë këngën, do më dhenë, dhe gjithë ju kam kërku dhe unë një bashkëpunim të kemë dhe unë. Por jo tani, në basë verës. Atëre, qëfar do cili albumi Alfa? Disa nga këngët albumit Alfa janë publikuar, si që është këngë me Loredanën, si që janë dhe disa këngë tjerë që janë publikuar, tashmë, tani ka ngellë dikur dhe 12 këngë pa publikuara. Janë disa këngë
quhet kjo old school rap, pak më, më hip hop, jo kjo, jo kjo rrymare. Ka këng ritmike që kërcen, ka një këng personale tjetës time që quhet Aje i Lumtur. Është totalisht e re. Është totalisht e re, akoma s'ka dal. Biles kjo këng Aje i Lumtur është një nga këngët e mi më të preferuar të albumit. Është shumë gjë e bukur. E ke shkruar vetë tekstin? Po, vetë gjithë. Të gjithin? Po. Përmbledh jetën tënde? Përmbledh pak a shumë... Dikush dhe ma bërë një pyetje, thot Aje i Lumtur. Thot këj personit se ty parët, dikush dhe ma bërë një pyetje Aje i Lumtur, parët për të bin nga qeli, thot si ku një flutur. Te i ke ferma të buka që duken si kuku. Po nga këthe pasaj përgjigjen, thot, nuk është që mbën gjërët lumtur a këto, sepse ideja që unë kam përnu shumë, por nuk ka një buton që fiket, ta fikesh famën dhe ta ndezesh, është për herë on. Edhe kur kam nevojë për privatësi, nuk e gjetur për privatësi. Kur kam nevojë për pak të ri në hije i qetë, nuk rritot në hije i qetë, sepse emri ose brandi Noizi i bën për herë dritë dhe janë për herë në qendër vëmendjes. Unë ka të mia të veta dhe ka të këshia të veta. Një pjesë në fund, thot, pastaj, i luta Zotit, largo mjarë miqt, dhe pa pritur fillova të humbisja dhe miqt. Kjo është një frazë shumë e fortë. Po, të thot që disa nga ato që mendonim që kishim miq, pas kanë qenë armiq. Sepse Zotit më plotësoi dëshirën, mi largoj armiqt. Vërtet shumë e fortë dhe ti në fakt për gjatë karierës tonë nuk e pasur dhe vite shumë thjeshta gjatë gjithë kohës, por hajde pak më një skenari se do vazhdoj të të pyes për koncertin, por meqense më futen në një bisedë pak më delikate. Dukesh sikur je në një fazë e jetës tënde ku gjërat i ke reflektuar, e shikon me një sy tjetër, je më pak i prirur drejt po themi show-t dhe konflikteve ataj që në momentin e parë duket sikur në gjithë botën të paktën për grupet e rapit kanë qenë mënyra më e mirë për të rënësuar. Mundohem t'i anashkaloj. Mundohem të rriqet, mundohem të fokusohem këtë gjërë që ja vlejnë, mundohem të përkushtoj vëmendje familjes dhe miqt. Por janë disa momente që kur shtyhesh në katër cepet murit e nuk e ku të shkosh më, reflektoj Delaj Noizi i vogël ose Noizi e Bisha, Delaj Alfa nga mashkulli edhe reagoj edhe. Kur reagoj, mund të jetë shumë normale siç mund të reagoj edhe një person jo i famshëm, por fakti që po reagon një person i famshëm bëhet shumë më madhe. Edhe pjesë e jetës nuk e ç'ti bësh. Tani sidomos me rrjetet sociale e gjithkohës e blinduar me gjithçka që ndodh. Po në fakt Noizi ka ndonjë emër le të të kthejmë te koncerti tani sepse sigurisht do të flasim edhe më gjatë për jetën tënde dhe për familjen tënde. Ka ndonjë emër të cilin do doje ta kishën koncert, po për shkak të rrethanave, impenjimeve të tija nuk ka mundur të jetë dhe nuk do të jetë pjesë e tij. Po do të jetë ndoshta vitin tjetër. Do doja vetëm do doja internacionalet të ishin, nuk e kam çu ftesat. Kemi çu dhe ftesat, kemi bërë dhe pa mundurën, paguim ato që kanë kërku, na është refuzu, për shkak që personi ka edhe i koncert dikut në për botë, edhe bëhet fjalë për një emër shumë të madh që unë kam dashur shumë. Akoma duaj, jo, sepse... Kemi ende pezull, nuk është ndarë akoma. Jo, kam baru sepse është i zënë, nuk mund të vi. Por që nuk du të zbuloj se du të në base vitin tjetër do kemë mundësi ta... Në intervjisët e tua të fundit që kam ndjekur në Top Channel, thej që 14 gushtin e kishe zgjedhur sepse është koha kur kthehen të gjithë në Shqipëri dhe është piku i njerëzve që do të jenë në Tiranë. Gjithë atë duke sigur s'ka ngelë dhe shumë bileta. Si do t'jeti organizuar sheshin në Tereza? Unë kam bashkëpunime me Gjerman, kam bashkëpunime me Italian, më të mirë të Italisë, më të mirë të Gjermanisë. Të kam ndjekur në fakt. Edhe në Shqipëri nuk kemi shumë imigrant që kanë emigruar në Gjermani. Kemi më shumë që në Itali, edhe në Greqi, në Australi, por turma më e madhe është imigrantëve tonë është në Itali dhe në Greqi. Kështu që vendosa më mirë ta bëj pjesën kur vinë shqiptarët e Italisë, që të kenë mundësi të ndjekin artistat më të mëdhej të Italisë, të tre me një skenë, nuk janë bërë kur, Gali, Sfera Basta, Gue Pequeño, dhe unë kam bashkëpunim me të tre këto. Okay. Edhe thash,
pse jo t'i bashkojmë to edhe shqiptarë që do vinë do kenë mundësi t'i shohin të tre bashkë në një skenë. Si do t'jenë të ndara zonat në Sheshin Nën Tereza? Zona bronz është në fund, silver, pak ndiku nga mesi, gold është në fillim që është sold out komplet. Ditët e para, yeah. VIP-a është anash, por ka një gjë të bukur ky koncert. Është një VIP që quhet Diamond, edhe kjo nuk ka ndodhur kur Shqipëri është në mes të turmës. Edhe nuk është ngrejtur, po është gati, është thjesht një shkallë, sikur jemi ne këtu, nga toka është thjesht një shkallë ngrejtur nga turma. Tani imagjinoj, ti je mes turmës, 20 vetave, të kesh energjinë e gjithë këtyre njerëzve në një pikë në mes. Kjo është VIP-ja më e bukur që ka koncerti. Përveç këtyre, kurse këto anash që janë anash, to kanë mundësi të kenë pamje më të bukur të gjithë turmës. Ndërsa këto që janë mes, to mbase nuk e kanë pamjen e këtyre anash, por kanë zhurmën e gjithë koncertit. Edhe janë përballë, përballë skenës. Ajo që nuk të kam pyetur fare në gjithë intervista dhe që unë kam për shumë përjetim kur kam parë koncerte shumë taja, është stage-i, skena. Si do të jetë konceptuar, çka keni menduar? E ke parasysh universitetin? E ke parasysh universitetin? Po. Universiteti nuk të duket. Oh my. Dhe më thënë, është aqë madhe, sa që universiteti nuk të duke dhe skena parë, Shqipëri që është moving stage, që do thotë skena është e gjallë, është lëviz. E kam parë këtë në një koncert të Rolling Stones, ave që lëviz skena në kërjetë, pra dërderi në këto parametra. Në momentin kur mbarojnë gjithë artistat dhe del kryesori, që fatë mirë jam unë këtë herë, skena lëviz, ndodhë një magji që s'mund ta zbuloj. Por kjo magjia, i për këtë fansave të mi. Diçka do ndodhi në skenë. Do të jetë një spektakël më e bukur. Do të jetë diçka shumë e bukur që nuk ka ndodhur asnjëherë. Literally skena ngrihet komplet në ajër. Besoj që çka vjen nga jashtë, gjithë pjesa e equipment. Ja, zbot që rasti shumë pak gjëra janë bërë në Shqipëri, vetëm imagjino edhe vinxhat që janë diku rreth 70-80 metra të lartë janë komplet nga jashtë shteti. Tu gëzojmë vetëm montimin e skenës. Tani, duke e ditur që shumë, po shumë adoleshent janë fansat e tu, do ketë limite moshe për audiencën? 14 plus. 14 plus. Ta din qita ta që... Do donim të banim dhe më të ullëm për shkak se turma do jetë aq e madhe, do të kemi pak... Duhet imi të kujdesh të pak të për moshat e reja. Tani, ti thej që Alfa Show dëshiron të akthesh një event për vitëshëm. Unë do doja shumë. Kam një pytje, që po e mendoja në fakt dhe po thosha, shiko, ti e nga Tibra. Por nuk e vendosur, nuk me ndonë që ta këthesh dhe ta bësh atje diku në zonën tënde. Më ka ndodhur një herë që kam intervistuar në karjerën time gjatë Gjani Morandit, një kuptohet, një nga këngëtarët më të mëdhenjë të Italisë, dhe a i bonte për çdo vit, në fshatin e ti, për çdo vit, një koncert gjigant, kufton të gjithë miqtë e ti më të mirë të muzikës italiane dhe asaj botërore, dhe i çonte pikërisht në zemër të një qytetë të vogël, ku kishtë originën, se nuk është se jeton të më për i shumë vitesh atje. E ke menduar në njërë Tibrën të ndë? Ja, Tibrën e kam zemër dhe mbaj për e mbas vetës. Unë jam gjusë Tibrën, gjusë nga Durrësi. Ideja është që kur jam Shqipëri, unë jam nga Tibrë. Kur jam ja Shqipëri, unë jam Shqiptarë. E këtonë edhe unë. Më mirë i bashkoj diku në qëndër, ku letësisht tani më rrugë në Arbër, mund vinë edhe për 20 minuta nga Tibrë ashtu. Nuk është shumë problem. Ideja është që ideja është që du të kemi kushtet e drejt, infrastrukturë, është diçka shumë gjigante për sigur të ndërtosh në malë. Ne literalisht jemi duke ndërtuar një palat, aq i bie, edhe me kosto është sigur të ndërtosh një palat. E di që vanin një intervjisa të mbi gjusë milioni euro që mbi, le të lëmë mbinë. Kur ti ke gjitho vegle, gjitho pajisje, gjitho gjëra, duhet të jemi të sigur që gjithë shka të shkojë mirë, nuk ka apsirë për gabime dhe për pengesa. E ke bërë këtë gjë dhe për të do një mbështetje të madhe Tirana Youth Capital, sepse pa tjetër që Tirana këtë vit është krye qëndra. Rita Ora do vi këtu, Dua Lipa do vi këtu, ti e këtu, pra emrat më të mdhenjë. Dhe gjithë repisat e Europës do jenë tu. Mos harojmë që këto njës kanë impact shumë të madhë në shtetet e tyre. Si këto të Gjermanisë, këto të Italisë, do të kuptosh që gjithë. Këto repisat që vinë këtu janë nojzet e shteteve të tyre. Dhe më thanë janë kul, janë më të mirë që eksistojnë. Edhe këto për vinë Tiranë, një story tyre vlenë shumë. Do rinë disa ditë, promovimin do jetë në kulën për qytetin, për turistat, që tani
po kemi turistat e nga Gjermania, po kemi turistat e nga Zvicra, po kemi turistat e nga Italia. Ju e pat shumë mirë që ku erdhen italian tu, me ndeshjen që ndodhi, ka ngel shumë të kënaqur disa, më thëmë shumica për tyre, nuk e kam prit Tiranën kaj sistemu me kaj bukur. Kështu që do na ndemoj goxha kjo. Plus, shumica këtyre artisteve kanë shprehur dëshirën, vizitojnë dhe jugën tonë. Kjo do i marrë të bësh një party, ande. After show party. Sa s'bon. Do marrësh një pushim pas koncertit? Ka marrë 5 ditë para, edhe 5 ditë mbrapa. Kaq ke kohë, kaq ke mundësi. Me shumë përkupime i ka marrë të pushime. Më duhen sepse du të bëj pak prova me artistët në shesh gjatë tyre ditve. Okay. Edhe 5 ditë më vonë është për shkak se dëshirojnë ta shohin Shqipërinë. Përmendë artist, e ke publikuar një pjesë të madhe të listës, a ka artist jo të rilua shu last minute që nuk e ke nxjerrë? Po, ka. Ka, nuk i tregojmë ata. Ok, mirë. Tani, cilët janë njerëzit që po të ndihmojnë më së shumti me këtë projekt? Dhe kush është gjëja që po të streson akoma dhe po themi nuk e ke zgjidhur dhe je ende pak në ankth për këtë pjesë? Personi kryesor që ndihmon është Noizi. Ok. Rigelsin e ndihmon Noizi për çdo rast. Problemet janë zgjidhur, nuk kemi më asnjë problem, thjesht po presim vitdita e koncertit. Ankthi më i madh është kjo, sepse po shkel me një skenë shumë të madhe. Është organizim total i imi. Më beso që nuk ka ditë që nuk e mendoj, o Zot, kur do vit dita ta mbaroj. Ta bëj atë shfaqjen gjigande, kemi band live. Sigurisht e tham dhe më herët që personat që po ndihmojnë është rrethi kryesor i organizimit, Albi Costa, Klodi Zefina. Po blerimi ku hyn këtu? Blerimi hyn as i vend, sepse kam shumë mik. Sepse po bën lëm shqit se një këto ti. Po, është i madh për kështu. Është i madh. Është i madh. Edhe e fortë arsim tha dita, kam thënë diçka tha. Pas vetë se di pse e thash. Jo, kam thënë diçka tha që do të bëhet super lëm. Më tregu tha, jo pritha kur dal intervista, kur shoh intervistën më thotë noise do më lën muzikën, ë? Ajo do ndodhi këtu do të keni. Big joke. Familja jote do të jetë aty në 14 gusht? Sigurisht, sigurisht. Do vinë? Po. Të mbështesin, kanë ardhur në Më në fund normal që mbështesin. Babi thotë ti kisha në 2-3 tjerë se ti do isha mirë tani. Ashtu, e thosht se që në fillim këtë që vlejqeni prapë të. Jo, jo, jo. Kur është bërë më shumë me rakma me jo të njetë? Lajme, ka pas shumë lajme që të zëngat e voglat, më dhaja. Se e forta se këto portalet shkojnë direkt në ekstrem për klikime. Tonë, në ekstremi ekstremeve që vtes Noizi, u qëllua Noizi marrë më kokë, më thënë që të sohu, nuk është gjithka vetëm për klikime, se ajë person që me përsi për të shkruje të mund një dit, mund të uroj që mësë ndodhë të kur, por kemi prind, kanë prind, kemi motra, kanë motra, kemi lezer, kanë lezer, edhe posu sigurove pak mirë, dhe nëse dhe ishte vërtet, ka mënyrat të thënërit, po it is what it is, gjithka bërë për klikimet ditë sotit, që që... Këto klikimet e kanë një kosto shumë të madhe personale. E kam zhjetë këtë rrugë, e do të më bë një syqor, një veshur, ose do të më dalë në luftë shto ditë. Po, së ja vlenë. Nuk e vlenë, është të vlenë. Pas ka i vitesh, besoj e ke parë këtë gjë këshu, nuk e vlenë. Qa presim në përfundim të koncertit Alfa Show, pas të mbarojmë të pjesë të parë, dhe duhet të pyes pak pas taj për pikërisht, për muzikën, për bashkëpunimet. Qa presim, nuk e di, as vetë. Që duhet vi publiku atë ditë? Di që fillon rreth orës 10 apo 8? Në performancët fillon në orën 8. Ok, dhe mbarim pas orës 1 të mes natës. Kurse hyrja hapet në orën 5 e pak, përshka këtur më smalë. Që duke DJ, që gjithko... Kjo duhet vinë sepse pik s'pari për organizohet në një mënyrë si kur të ndodhe më asë një herë. Ok, që të bëjt qartë njështë. Këto loj artistash që po mbledhun nuk janë të letë mblidhen. Si nga artistave tonë, po edhe të huajt, sepse angazhimet, bla bla bla. Duhet vinë sepse unë ja kam borç këtyre këtë gjë. Shofë shumë komente që thënë e po të ta kishe bërë fare të gjë. Ti vjenë në për klube, më shemu, vjenë në për festa, plajji, pagun, në për klube pagun. Kjo është diçka aq e madhe, sa që nuk mund të humbet edhe do japim gjithë këngët e para tonat
që ndoshta në për koncerte nuk i kemi kënuar asnjëherë. Edhe do jenë me band live, do kemi fjalime, do kemi fjalime shumë të rëndësishme gjatë koncertit, ndërmes këngëve, të mundohemi bëjmë sa më shumë paqe, të mundohemi të japim mesazhe sa më të mira. Është bërë çfarë është bërë deri tani, gjithë të rinjtë një kohë bëjnë gabime, duan bëjnë gabime, po vjen një periudhë që me që ende kam ndikim në të madh në popull, do kisha dëshirë gjatë drejt fundit tim të jap mesazhe pozitive dhe të them që shiko, unë me vërtet kam bë, me vërtet kanë thënë njerëzit mos i bë, edhe prap kam vendosur siç kam dash vet. Po ideja është që u desh ta provoje një herë vet, edhe për ta kuptuar që nuk është gjithçka vetëm ajo rrugë, ka dhe rrugë tjera. Monella ka dy anë. Un faktikisht nuk është si pash të dyja anët gjithmonë, kam parë vetëm një anë ose edhe do doja t'i thoja që ka dy anë Monella. Ke pushtuar pra tregun muzikor këtë verë, thash dhe pak më parë, pse zgjodhi të vish me kaq shumë bashkëpunime? Sigurisht siç e the dhe ti, disa kanë qenë këngët e tua, disa kanë qenë ftesa të këngëtarëve të cilët kanë publikuar. Po ja, Yli, Ardia Bujupi, Loredana, Gjensila Mërtezaj, Adan Skëndera, Eledri. Realisht i kam miq edhe më kërkuan bashkëpunim, thash, why not? Këngët dolën fantastike gjitha. Të gjitha. Edhe, thash, let's go, I'm ready. Mund të quhet vera jote. Do të thënë, ka shumë këngë sa që ti po të klikosh në të paktën në playlistat shqipe, se zbën ti do dalësh në njërën prej tyre. Çfarë ndave mund një këtë 35 vjetor të bëjë? Ti e një peshore, unë jam një peshore. O, ti? Ti e 27, unë jam 29, aty afër. Okej, mi të dy njësoj. E shiko? Njësa gjera. Peshore, e ishte pashën gjë. Këshu, në tonë internet, peshoret, act like God left him in charge. Peshoret bëjnë si kur Zoti i lanë. Si kur i kalonë në qithë përgjësine bëhë. Okej, përgjësin e kësaj vere, pëse me ndovej që duhet ishe shumë fort në treg dhe nuk refuzove asgjë, por vendoset ishe prezent, prezent me artist, prezent me intervista, prezent me koncert, juar je shumë i hapur këtu, duke cilë ke hapur zemrën ka shi aturit. Strategi marketingu, a theve që jam peshore, okej. A më lida. Disa gjërën ndodhen këshu natyrshëm, disa planifikuara, shumica planifikuara, edhe strategi marketingu. Okej. Ja, so... Okej, tani është ai momenti kur do të ngasë me strategi marketingu, ishte dhe kënga me muzikën që e hoqe nga YouTube. Jo. Jo. Kishte vendim personal. Se di kush e ka bërë, që kanë bërë, ndoshta menaxhmentet kanë bënë me marveshje që nuk janë zbatuar, korekcia, kur jep diçka, do të marrë diçka, intereset e përbashkëta, jam shumë sigur që nga ana ime nuk ka pas asnjë lloj çalimi. Kam qenë korrekt deri në fund. Nga ana biznesit, sepse kjo është biznes tashmë. Sigurisht. Që në moment kur ti prish marrveshjen, ndodhen edhe këto paknajësitë që publiku shef vetëm anën e Watch Kongo. Ata përshojnë anën Rozë, jo Loredana, jo kjo, jo ajo. Ajo nuk ka të bëjë fare. Fare. Jo, zero, është thjesht çështje biznesi, cilën pala tjetër nuk i kanë detë korrekt. Okej. Kam një pyetje, në lidhje me kote fundit, sigurisht ke qënë, unë tentoj të mos më pëlqenë shumë se s'është në natyrën time këto sherët. Me gjitha të kam leduar statusin tënë të fundit, dhe pyetja që kam për ty është, ka të bëj me parimet e tua njetë. Ke shkruar pikërisht në këtë status, është një status shumë e fortë, ku kuptoj që je njëri i cili i qëndron shumë fort disa parimeve që ka në raport me femra, në raport me mardhënjet njërzore. Në fakt, kush janë parimet që Noizi nuk do t'i shkelte as njërë, që rigelsin, do shta se Noizi është pjesa artistike e jotja, por rigelsi si njëri i ka të forta në vetën e ti dhe imban që thmonë në to para vetës për para se të vendosit për i shkëtë. Disiplina. Disiplina, se të mos shëndeti, e ruaj shumë, pra herë kam ruajtu.
kam pas momente ku kam qenë pak më vogël që kam abuzuar me disa gjëra. Por që shumicën e gjërave jam kujdesur shumë. Fakti që kam qenë sportist para që të bëhem artist, më ka ndihmuar shumë të kem disiplinë. Më thuaj pak më parë. Do të thotë që nuk e përdorur drogë, alkool në jetën tënde? Sidomos rënd alkool pothuajse asnjëherë. Të drogët e leta. Kum pyesin njerëzit mua pinte, jo pinte, jo bënte, jo bënte, wow, ti je nojze, nuk bën asgjë nga këto, domon ti njerëzit presin që të bëj unë, nuk e di, se jeta e një artisti, sidomos në këtë rast nojzi, presin që unë të jem kështu out non stop, unë jam që ndoqë bësh shaka me ca shok ditën tjetër, tash ka ngel vetëm bëj mos e prif të se hoç tani. Nuk abuzoj më asgjë. Merrem me sport jashtëzakonisht shumë. Kjo, pothuaj se kjo është kujdesi ndaj trupit tënë, se nëse ti arrin t'i jesh happy me vetën tate, gjithë rrethin tatë do ndikosh për mirë. Qërë të bënd t'i happy? Kusht të sjell në humor? Qërë të sjell në humor? Quna, rrethi jotë? Sigurisht, gjithçka janë njësë nga vetja. Gjithçka janë njësë nga vetja. Nëse ti zgjosh në gjithë, del para pasyrës, ndihesh mirë, në formë, energji, automatikisht nëse ke dikën del nga dera shtëpisë dhe ke dikën pak jo do të zemruar ti e ke atë energjinë pozitive sepse ti ndihesh i lumtur, ja përcjell atit, i bëret e bëre edhe një tjetër happy. Ti ngjan dhe i rënd kështu, si del me kaq energji pozitive nga shtëpia. Ti kur të shef thua, po pse është kaq i rënd ky? Ti nuk je kështu? Je natyrë e qeshur, si je në shoqëni? Jo, jam shumë i qetë, jam ka shumë pak raste që un jam i mërzitur, shumë pak. Okay. Edhe gjithë kjo ndodh sepse kujdesem për veten. Okej. Okay. Kështu i kisha thënë edhe trindve sidomos. Jam shumë dakord që duhet të shkoni në shkollë, gjitha këto jam totalisht pro. Po aq shumë sa ushqeni trurin, do të ushqeni edhe trupin. Patjetër. Ti vazhdon bën palestër në mënyrë të rregullt, ti je njëri që vazhdon me sportin. Çdo ditë, nuk më pengon as se jam koncert. Nuk më pengon as jam i lodhur nga rruga. Nuk më pengon as shokët. Nuk më pengon as lloj gjëje të ndal koncertin. Pra, merr qëllim në vetvete. Ai është plan ditor i imi se s'bën. E kam. Sa orë ditë stërvitesh? Një orë gjysh. Një orë se s'bën. Vazhdon në box apo në çfarë formë? Gjithë, merë me crossfit shumë. Crossfit bëjdojmë, që në rregull. Shiko, dëgjova para disa ditësh një intervistë ku mamaja të kërkonte të martoheshe, ku të pyesin për të dashur. Unë kam një pyetje tjetër, më fal, po kush mund të të mbajë ty për të dashur nëse ti udhëton 5 ditë? 2 ditë mund të jesh gjoja ndoshta në Tiranë dhe je gjithkohës hyp një avion i shko këtu dhe zbrit një avion i hajde atje. Do me thënë, oke, okay, zëm se ti, të dash ka një dashë, ku shë e bën këtë punë? Duhet një person që të bën totalisht kundrën që bëj unë. Trinë shpia jo, ndërkoj që Jo, trinë shpia, nuk jam unë asaj, a i loj brumi. Ideja është jetë një person totalisht ndryshe nga që bëj unë, që mos kemi rëmuj të dy, mund jem rëmuja ajo tjetë e qeta, bashkohemi dikun mes. Okay. Kush mund tjetë, nuk i dihet. Ideja është që kjo është arsyeja pse unë nuk... Një njëri që nuk merret me showbiz, me muzikë, të jetë në vëmendje të... Shancet që unë të merë të lidhem, të qoj jetën me dikën nga showbiz, në këshu e famshme është zero. Okay. Noizi është goxha problem. Dhe më thonë, okay. Me kuptimin e fjales që për herë në qëndër vëmendjes, për herë edhe ta shi imagjino të bën dy noiza bashkë. Ti duhet të kesh njëri me profil tullet. Kur të lidhet noizi me dikë dhe do bëhet oficiale, ajo do ketë pothuajse të njëjtën vëmendje që kam dhe unë. Edhe imagjino tjetër ajo famshme dhe është kështu. Ne pastaj të plasi sherri sherr aty dhe mos merret me shqiptarët. Ne kupton është mbi ngarkesë, bie që të luhet lush mend. Kështu që do të kesh kohën të gjesh një gocë siç e do vet kështu. Jam nuk po kërkoj thjesht po. Pres për momentin e dur, kur të vendos që të cohen pak nga muzika, mos kem koncerte ka shumë. Okej, okay, ti më tregove në fakt që lodhe shumë, lodhe shjerë zakonin shumë, bon qindra kilometra, mos themi mira, me avion, me makinë. Ka ndodhë në i moment që ti është ndjerë shumë i lodhë me vetën tënë dhe tuar që mjaftë, ta shi duat të pushoj. Jo. E ke pas njërë këtë të ndimin? Jo. As njërë? As njërë. Nuk e ke menduar? Jo. Po kur mendojnë që ku mund vi kjo ko? Se di fare, as se shof, për momentin që
që mund lodhem, si thash, më kujdesem shumë për veten dhe realisht unë nuk është se lodhem, unë mërzitem. Ne kam hallin kur do gjesh kohë për tjetër grua me që mami po na sherr prapë. Nuk pas të ndërmend fare. Nuk është parim për mua, nuk është gjë. Shiko, po e flet njeriu që nuk është martuar gjithsesi, kështu që mos e frit mendjen. Nuk e shoh si gjë kryesore, diçka që mungon në jetë, seriozisht. Vetë thjesht për pres kohën, nuk e kam pikë problemi. Okej, okay. Mirë. OTR është i vetmi grup në Shqipëri që ja ka dalë të imbjetoj kohës. OTR sa bëjnë pjesë njërez shumë të talentuar të këti rethi, Lil Koli, Varusi, së fund me Elaj. Si ja ka dalë të ambash frymën lartë të këti grupi? Lideri ka të bëjë shumë. Shte ajo alfa? Ajo ka të bëjë shumë. Dashuria që kemi brenda grupit, ne nuk kemi bërë bashk nga muzika. Ne na ka bërë bashk një shtet tjetër, kemi qenë emigrant. Nevoja për pas një shqiptar, një shqip folës, anash vetës, ne ka bërë bashk, bëhet fjalë që nga vitet 97, jemi në Angli, jemi kriju faktikisht, sa ti është si në mod, kriju është një grupë. Dhe është okay. Një nofkë, në moshët 2-13 vjeqë fillon e bënë. Fillon e o street po, se cili i ri atje këndon pak, okay. Merët me muzikë, përshkak se edhe lagjës ku jam rritu nuk është, e ka qenë paraj, sa. Street kër, fight, ako ma, imbar mund ato momentet, ja, ka qenë vështirë? Më duke si kërës si jam unë e i, më duke si një noise tjetër, të jeshtë ka fëtyrën time, por që kur ti emigron një shtetë, duhet të kuptosh i gjë që ato nuk qojnë në lagjët, në lagjet anglezëve, në lagjet e pasura, nuk të shqojnë ke rolën kjo. Aty tek maja, atje, të qojnë normal. Në vëndër ku janë caktuar dhe atje, ka qenë komplet të gjithë racët e botës, mund kënë qenë kjo lagjet, kur thëmë për lagjet, lagjet sa gjë Shqipëria. Është, e qartë, nuk është lagjet një lagjet Londrës, është, po. A, sa gjithë Tirana, ndo është një lagjet Londrës, se Tirana ne përkufizujme Shqipërinë tani. Edhe, kjo është, pasaj, si kanë dhe gjallë, vetëm me mirë kuptimin, kemi pas njerëz që kanë hikë, kanë hyrë pas një nga njerëzit që ja kemi nisë nuk kanë hikë. Pysin njerëz që shpesh, hej, po ku është Filani, ku është Shadow, ku është AK, ku është Maligji. Jo që të njerëzit kanë dashur bëhen, përfundojnë si noizi. Që të kenë një nivel të lartë muzikore. Jo të kenë një nivel të lartë. Jo që të njerëzit kanë dashur të kenë, ta shofin muzikën si rrugdalje. Dhe më dhe të njërës, këto quna që përmënda të një janë martuar, kanë fëmi, kanë vazhdu jetën e tyre, edhe kanë dalë jashtë ekranin, nuk është se i kam përzën unë, se jam kanë ikë, unë ngëzoj respekt, akon për quna, jemi vleze, për thuj, se jo shumë. Pra, ke sakrifiku pak vetën në pjesën e familjes në raport në musikën? 100%, gjoja, e di ku të njërësit, ke shqit shpirtin, ke djali, ti nuk ke shqit shpirtin, po ti ke shqit privatësin tate. Edhe njerëzit tash më dinë edhe datë linjën time, dinë emrin e mamit, babit, motrës, dinë nipi, mbesa, dinë gjithçka rreth meje. Kjo është e shitura, do të thonë, ti ke shit privatësinë tatë, unë nuk kam një buton tani, ta shtypi buton tuaj dhe mund të ecë në rrugë Tiranë pa pas asnjë person, më thonë, ç'a bën si noizi, foto. Si këto tatuazhin ta njohin edhe po ti shkosh i maskuar, nuk e asnjë. Jo, është shumë e çuditshme, unë nuk e di ku isha, po isha disa diskë blerimin te to. Mbesoj, ishim me ca motora, kështu, motora me katër rrota që hypnë për male, kisha vënë syze, kisha vënë, kisha heqë bluzën e kisha vënë kërkoka, kisha me shtia. Noizi, ndoshta është forma kokës, nuk e di se çfarë është, ndoshta tatuazhet, po bëhet fjalë për një qindrat e sekondë duke ecë, edhe një gjosha njëzë duke përgjitha shumë. Ndoshta është forma kokës. Vaj, qa, bëhet shumë në plakë, është çuditshme. Po mirë, a ka një moment, një vënd ku ti fshihesh, po themi shpinë e mamit, apo një vënd ku kur vendosi ti lësh gjithë jashtë, aty shkon dhe futesh dhe nuk ta prish kushtet? Vetëm shpia ime. Vetëm të mami. Vetëm shpia ime, në më thonë... Prindrit, kanë hequr dorë së kritikuari? Po, normal që po, i kam dhe unë një moshë të një, 35 vjeqë. Këtë një qëtësi të një. Qarë bënë mami, qarë gatuan mami kur vendosi ti kështë e ka jo? Mami jeton sipër, dhe më thënë disa kate më lartë se unë, jetojnë katë në parë, mami më lartë.
mami vjen poshtë, nuk shkoj si po. Por që gatuan, gatuan. Gjithmonë për ty. Un jam si mami nga ana ushqimeve, domethënë un i du frutat shumë edhe mami është tip si un. Kurse shefi i shtëpisë është babi. Ai është dhe bosa. Ai gatuan shumë. Edhe un e kam marr, e kam kuptuar që edhe un e du gatimin. Noi si që gatuan, për shumë, duhe i kisha me ndu në jetë. Delko, gatuan? Shumë, po. E kam kuptuar, mas i kam plecu dëshirat, nevojat. Në falë, mas i kam plecu nevojat, e kuptuar që qëra kisha qef. Në Spanjë një dit, në par një 3 vite, isha me qunat, ishë një 30, pa exagerime, 28 veta. Kishë marrë një vilë me qera, vilë gigande, edhe po gjyroj një spot në ti me Colin, Leo Colin, dhe me varosin, po gjyroj një spot. Edhe, po, qa gatove? Po të bëj që kam bishku supermarket, kemi marrë ushqime, ma gjeno për 30 veta. Edhe kam gatuar në ora 12 dhe në orë 9 darkës edhe nuk isha i lorë dhe e sa një moment fillohet i gjunjën po mishin prerë. Thashu, wow, thashu, si su të mërzit a farën, po se që ndodhë, kur ti gatun për një personit, kur vi rada 30, kjo tjetë është më prap i uritur, vetëm kam dedi kur 8-9 orë vetëm të gatu, thashu, okej, ok, ti e pas ke qef gatimin. E kishe qef gatimin. Që e bëngë shu si anti-stres kur ke mundësi, të që. Super fare. Artist, biznesmen, boksier, në një talent që nuk e ke zbuluar e koma? E mendoj që këta janë tre gjërë që do më shumë, është muzika, boksi dhe së fundmi gatimi. Edhe jam i dashuar mas natyres. Ok, që do të delë, bën hiking... Në shdo biznes timin ka natyre brënda, po nuk pati shumë lule edhe pemë, nuk e bëj për... nuk e bëj. Në lokalit i mija, nëse të hysh, të shovesh vetëm pëmë edhe i ke anë a shtetit. Për shumë, për nërto një restaurant rita një, që plani ishtë bëshim dikur edhe 100 e sa tavolina, po ka futaj shumë pëmë brënda që janë vetëm 20. E nuk është një biznes njërë, po shumë në harmonime natyren dhe është vërtet shumë e bukur. Illyrians është një brend shumë e bukur, në fakt, unë e kam shumë qef për trendin që ajo ofron. Në duket ka qenë edhe biznesi jo t'i parë, kë? Që është për theu, po, kam edhe një lokal tjetër. Kjo ka qenë biznesi më parë, është një lokal në plash, që u tre gelë, si babi e ka pas qef me vuemi, të është në veje. Oke, babi meret me bizneset tua, kush meret, kush li pas tyre? Babi me ndërton bizneset, unë ti të bëj në cilë të ardhurat në shpi, po në investimet, normalisht që diskutojmë bashkë, gjitha mi menagjon dhe mi ndërton babi. Oke, ka një diçka të rej që tani së fund mi e ke hapur që njërëzit? Po, ndërtojmë tani një restorant shumë bukur në plash, po në Curila, në gjithë me lokalin tjetër, do e ketë ushqim italian, aziatik dhe këshu steakhouse është. Kjo është e i lokali që tash... Na ke katë për fyti tani se vdesim për të ngronë këshu shë. Do të pysim nojzin si pas teksteve që e i ka bërë në këngët e ti. Tik-tak, ti po mjetë heart attack. Kjo është nga jote heart attack. Sa herë ke përjetuar një heart attack nga vajzat që ke njohur në jetën tënde? Jo shumë. A nuk e pas një këshu dashurime që kemë parë, bam, jo. A po të regohë pak i vërtet, se s'ka më që 35 vjetë mos kesh... Unë jam shumë i fokusum, oke, e kupton që të rishë në qendrë vëmëndjes 12 vite, du të merësh vetëm atë gjë, ose 14 vite, ose 15 vite, tjeshtë majat, nuk e apsirë për shumë për gjera tjera, dhe më thonë, dhe të rëgoj një rast, isha në studio, dhe për i të rëgoj disa vinqve të minga Tirana, që këshin nërë në studio dhe thoshin që në të rëgoj ca këngë, edhe unë, okej, në të rëgoj ca këngë, unë isha parë kompjuter që të një, kalun 2-3 minuta dhe ja bërë njëri, dhe thërë, pysh di shka unë ty, po, dhe shumë, edhe këtheva kokën, a pëse vishë është këshu tjo, me shapka, me qërape, me tuta, edhe pa qëtë, tha, pa ashtu. Edhe unë ngella dhe për i moment, e kuptohet që thash, po edhe i moment edhe u gëzova, se thash unë kam arru të kujdesin për vetën, të merë me muzikë. Kam arru të qëtë flokët, merë me muzikë. Vishëm keqë, të marë me muzikë, se në më shkru për bëj albumin. Jam ja banxin të shpinë time, jam mikë në shpinë time, merë me muzikë. Gjë, se puna nuk të thretë, puna të pretë. Ta bësh. Kështu që nuk kam kohë shumë. Kjo është arsye pse nuk mami nuk e kam plotësuar dëshirën, sepse unë jam i fokusuar 100% në punë për momentin.
Kam njerëz rreth meje që i kam për mall, jo se të tjerët nuk i du, po këto i kam për mall. Midis Tirane, cilët janë njerëzit më të rëndësishëm të jetës tënde? Dhe ky varg në vetvete i dedikohet atyre? Përveç familjes që është e padiskutueshme, janë njerëzit që më rrethojnë çdo ditë, që i bjetë janë pjesë e grupit. Njerëzit që zgjohen gjithë pikë kafën e mëngjesit, njerëzit që kur flet gjumë janë ato të fundit që i them natën e mirë. Mos harrojmë që përveç familjes, kjo është e padiskutueshme. Ata i ke për mall. Shkem te kënga tjetër. Me të haru nuk më ka ndihmuar as marijuana, alkol. E then fakt, edhe veç që ke provu lëndë narkotike, po duhet të kenë qenë të leta këto. Po, faktikisht kjo pjesa është shkruar nga Ylli, por gjithsesi janë disa momente në këngë që duhet të arrimosh se s'bën me diçka, edhe automatikisht duhet të fusësh ca gjëra që ndoshta nuk janë vërteta për shkak se e kërkon rima ta bësh këtë. Disa nga këngët e tuaj që ke pasur herët, një nga intervistat e fundit mos gabojmë në Top Channel, ke thënë që mirë të ishte që Lali Eri mos t'i dëgjonte, mos t'ia kuptonte tekstin. Çka kishe parasysh me ato? Tashmë, siç thash, jemi në një moshë që nuk është se na shkojnë shumë të lloj tekstesh. Në albumin bas Alfës, do mundohem bëj një album komplet totalisht old school dhe me mesazhe, bollshme mesazhe pozitive me jetën, nëse është e zezë, do të them është e zezë, nëse është e bardhë, është do të them është e bardhë. Do mundohem të largohem pak nga të menduari që hey, do të bëj një hit. Do të bëj, nuk do të punoj më ashtu, do të bëj disa, do ta bëj një album që do jap vetëm këngë me mesazhe bollshme brenda edhe këngë qata, jo këngë një minutë, dy minuta, gjëra të tilla. E ke një nga reperat që mua me thënë të drejtë më ka tronditur me tekstet e këngëve ti është Eminem. Sigurisht ai ka vërtet tekste shumë të forta, shumë mjetësore. Ti me tekstet punon vetë gjatë gjithë kohës apo ke dikë që të gjitha vetë? Gjitha vetë. Kam çunat e grupit që më ndihmojnë për një fjalë tek tuk, por që shumicën e gjërave, 99% pikë 9 i bëj gjitha vetë. Mbaj mend këngën për nënën që ka patur Eminem, ka jetë të jashtëzakonshme dhe mendoj që është një nga mesazhet më të bukura në pjesën e muzikës së rap. Kur un kam pas klikime, këta në kryes kanë pas askime. Kjo me sigurisht di branche. Një herë mirë vaksin. Cila është kënga që ndryshoi rrjedhën e karrierës tënde dhe të bëri ky që je sot? Nuk është një këngë, janë disa. Një këngë që pati ndryshim ndikim të madh në popull ishte kënga Nuk u vogël, kënga vajzës time. Që më duke që është bërë parë një 7 vitesh ose 8. Pra ti ke një vajzë, vërtet? Kam një vajzë, po. Okej, sa vjeç është ajo sot? Nuk kam qef të flas shumë për të, sepse është në moshë që nuk kam qef të ekspozoj. E kuptova drejt. Unë diku duke lexuar në fakt nëpër artikuj e lexova, isha e pasigurt. Hey, pse nuk nxjerr fotot gotë, është vajzë. Edhe është një moshë delikate që ajo nuk ka qef të dali. Okej. Kështu që ja respektoj normal që po, normal që po. Teksti i asajt është sepse këngëtarët e ri që dalin sot ishte pak kështu me specë ajo sepse u bë një periudhë parë një viti o dy vite që çdo këngëtar të merrshin famë nuk ju funksiononte në mënyra e rëndë, gjeshin mënyrën e lehtë, hajde t'i bëjmë dis noise dhe marrim famë. Harrojnë të që disi. Pyetja edhe për diset. Harrojnë të që disi është si puna ku një shkrepses ndizet, e ka një flak të madh, bum, fillim edhe fillon të digjet derisa djeg dhe vetëm tatë pastaj. Pra nuk bën më dise. Ke hequr dorë nga ato. Un normal që po, diset janë lezeshme deri në far pike, janë lezeshme deri kur rrin ke muzika. Edhe kjo është sepse unë në vitin 2008, më fal, në vitin 2009, ku këngët e mia nuk ishin vetëm me një kompani që çdo kush mund t'i fusë nëpër rrjetet sot nëpër YouTube, domethënë ka zemër për shkak të këngën Otjar me zemër. Kënga Otjar me zemër mund ta kenë pas 15 veta në profilet e tyre të YouTube-it. Okay. Edhe secila nga këto këngë kishte klikime. Në vitin 2009, kur unë u lidha me një shtëpi diskografike këtu, që ja dhash drejtat e këngëve të mia ti marrin ato, u detyrimisht u deshin të hiqnin gjithë këngët nga YouTube-i, e t'i fusin me një kanal. Unë në vitin 2009, do të kuptosh gjë që atëherë kemi paspunu me infrared dhe me bluetooth, unë nga YouTube-i kam heqë 28 milion klikime vetëm nga albumi. Vetëm që t'i listoja ata në një playlist vetë. I blokova ato, ja hoqa njerëzve që kishin këngët e mia, edhe ku i bërëm, e sësa klikime kanë pas gjitha këto këngët në vitin 2008. E
papesosh. Ose 2009 kanë qenë 28 milion klikime. Kënga ime jena mbretër ka qenë kënga parë shqiptare që ka pas 1 milion klikime. Papesosh. Pa videoklip. Okay. Dhe më tonë këngat atëherë nuk ishte shansë të kështë 1 milion klikime. Në 2009 të mbët fjallë. Që se njëhte kush fuqin e YouTube-in. YouTube-in, në zdishme shkut YouTube atëherë, se ka qenë dhe ere. Sa mund këtë dalë si aplikacion, si platform. Edhe ku më fone njerëzit mu që e, unë kam kaq klikime, sot kaq klikime, bro, unë jam këtu që në 2008. Ti ke hequr dorë nga kjo pjesë. Mos më foni për klikime, se janë në 2023 të shqit dhe pak. E pash madje që kam gullet të thoshe që klipi me i klikuar në YouTube, në Top Channel, 10 milion klikim në është vetëm kënga jote. Ashtë fakt, nëse bëgë një, më thonë që bëgë një. Jo, jo, nuk nëse do hysh në YouTube, most viewed, e ketë letë tak, most viewed del kënga parë është kënga ime. Po kënga jote më e klikuar e gjitha korave, kush është? Mund tjetë kënga që kam bashkëpunim me Encën, Bow Down, nuk jam e sigurt, duket se është ajo. Se jam sigur. Enca do jetë në koncert. A, nuk e di, se. Ashtu. Mire, Brami, se tullet të pyetje, nuk sëmë të pyetje. Okej, le të shkojmë te kënga tjetër. Dikur e shifja bankën dhe ndor kisha xhetonin, drejtoresha e bankës sot do numrin e telefonit. Freestyle, sa e rëndësishme është paraja për ty dhe sa të ka ndryshuar ajo si person? E rëndësishme është kuxha. Ti mund të kuptosh që ti nuk shkon dot as farmaci, blesh asgjë, ti nuk le dot as nga dhoma jote pa pas diçka veshur që cilën e ke bler me lek, është normale. Nuk e dhja të ndryshon, thjesht të nxjerr personin që ke qenë. E nxjerr pa personin që ti prej e ke qenë, por ti kur bën lek nuk është se ndryshon, ti thjesht vepron. Për shembull, nëse ti ke qenë njëri i mirë, në shpirtërisht nga brenda, edhe ti e bësh me lek, atë mirësin ti akoma e ke, ti mund të bësh gjëra të bukura me lek. Nëse je, s'do ta quaj njëri i keq, po me tendencat këqija, ti nuk bën bamirësi, po blen armë. E zemë. Kështu që ai person që ti je nga brenda, e ke më të lehtë veprosh kur ke lek. Kështu që normal që është e rëndësishme. Ideja është thjesht të kesh mendime pozitive në kokë, të kesh zemrën e mirë, të kesh qëllime që të bësh mirë. Leku nuk ndryshon. Ti përmendë bamirësinë. A është bamirës rigelsi? S'kam qef flas për këtë. Okej. A kjo është ato gjëra që ti mban për vete? Nuk ma bleu mami as babi, e bleva vetë. Big Barry Benzo, çfarë ka qenë diçka që atë fëmirisë tënde të cilën e doje me patjetër e ndroje, por për shkak të kushteve, gjithë kemi qenë emigrantë, edhe unë, e Gelsi. Prindrit nuk ma plotësonin dot. Nuk është të mbaj më të shumë nga fëmiria, për shkak se unë jam pak arraq, mami më thotë ti ke skleros. Ne peshorit jemi këshu përgjithsisht, arrem shpekt. Jo, ideja është që kjo jeta e Noizit, kur është ndërtu Noizit, ka pas aventura pa funde dhe... Por që ne falë prindrëve të mi, si të mos babi, nuk është se kemi qenë keq ekonomikisht, edhe ku ishim vegjel, dhe më thonë keq, në sensin që... Kemi jetuar mirë, një familje mesatare, po themi. Nuk jam i sigur për mesatare, në basa afrë mesatares. Okej. Afrë mesatares. Atëherë që mund të kërkoj, se ti nëse nuk shef diçka, nuk mund të kërkosh. Qa do shifje në Shqipëri? Një pan atlete, do shifje... Babi i miku në thënë ishin në Italië, më duke se mësodhë një biciklet, mësodhë ca roba që më dhja më i mirë i tatunit dhe tjerë. Më i mirë i dajgjës. Ti nëse nuk shef, nuk e shef, nëse nuk e ke parë diçka, nuk mund të imaginosht pa mundurën. Nuk tonë, du të kesh pa diçka, të kesh në gjupër diçka. Shqipëria që në ofronda tjerë, asë gjë. Kështu që në Angli, po, në Angli shkoja doja roba, doja të qethja, ke berberi, nuk kishte shansë, si ishte shumë shtrejnë. Shumë shtrejnë ta e. Në qethë të bazë kishë pija njerë, kisha vizën keqë, njerë kisha vizën këtej. E baj mënd ditën që kam bagujt berberin, ka qenë, më kënë qenë një nga ditën më të mirë atje destime, se përshë të shkoj e shkolla, edhe nuk do talë që në më më kuptonë, se kuptoshin që nuk u qethja ke berberi, se gjithë u qethë që ishin kërru mirë, kërse unë s'kisha për shkak se ishim emigrant. Jo, gjitha shumë se kujton kush me prisë dhe vlogët ma, ma bje mami ma nuk e shtronë. Po, po, ideja që bajzat kërë pa me flokët e gjatër, nuk bje shumë si quni, kërë e ka vizën këtu, nuk ka përnonet, të asistë të mojë, kuptonë nështë.
Kë ka qenë momenti që mban më shumë mend. E ke menduar që në të ardhmen të bësh një autobiografi rreth jetës tënde? Mendon që ka gjëra për të thënë? Sigurisht që po, kam qenë t'jap dhe mesazhe mbi suksesin, kam qenë t'jap mesazhe mbi shëndetin, kam qenë t'jap mesazhe mbi jetën, mbi eksperiencën time. E kam menduar për libër 100%. Këto mesazhe dhe në falas me qëra fjala. I'm not gonna charge them, si thë. Nuk do pagohani për to. Nuk do pagohen për mesazhe që dhe. Do kem dokumentar fantastik. Sa doja të të pyesja, gjithë të koncert që po bën, Doja të dokumentume, po kjo është një gjethën në pemën time, nuk është diçka që... Për gjithë jetën. Në ideja që unë do të dokumentoj gjithë jetën time, dhe nuk dojet një dokumentar, dojen disa dokumentar, se është periudha që arë mbaj mëndun prej ku isha parë në thështatës, si mbaj mëndë fragmente ku për ndërtonim shpinë, ndërtojmë në sukët, se në më kam lidhë në katun të ri, pasaj kemi shku në sukët. Mbaj mëndë rrugën që po shkonim në Angli me familjen, mbaj mëndë bullizmin në Angli, që në atërishin emrat, tipit refugjat, ba e mënë bëllizmin e vogër Shqipëri që më të thyrshin ma lokë, ose ku përmënd të fjalla ma lokë, musa së mbite që ati janë kokë. Se ka rrita të bëjt diferencen, përshkak se shkoja ke fshati babit, katuni babit ose në Malsin, Dibër, rrita të kuptoja se pse në thrasin neve kështu. Këtë do të kolajsh di branqe, flet do t'i branqe kolajsh? Nuk flasë, kam disa, nuk flasë mirë. Okej. Kër shkoj atje, kuptoj e që ato kalamete e katunit qa bëjnë ato gjatë ditës. Që shkojnë me lopë, shkojnë në lumë, vinë në shpi, qfar hanin, edhe kër shkoja, tani ku këtheja në... Në qytet, në sukt. Në sukt. E kuptoja që kalamajt këtu nuk janë si atje, këto bëngjërat tjera, këto lujnë me spalateve, atje nuk ka palate, atje ka shpia për balte dhe... Edhe kuptoja ta që në okej, përndaj këto këtu thrasin to atje, mu më vriste sedra shumë, jam shumë tipi turp shumë, mi kam gjamami nga kjo. Edhe kuptoja që okej, këto maloke që kanë prapa mbeturit. E kupton edhe dozë-dotë, ngellë si trauma kjo, kërë i e fëmi nuk e kupton dozë. Të gjitha këto që të ndredhësh në cikët dokumentarës. Ndodhë kjo gjëra tjetër që të rasin refugjat, edhe aty sa së mbite që ati janë kokë. Pasaj, erdi momenti ku formonim grupin, rria vetë me shqiptarë, nuk rria më me të huj. Kjo të ndoshtë të izoloj dhe nga pjesa tjetër e, po themi anglisht, folse apo... Jo, sepse... Një pjesë mirë ditë se e kalojë në shkollë. Okej. Në ora 7 dhe në orën 3, kështu që... Pastaj më vonë. Me grupin. Shkojë në boksë qdo ditë. Ideja është që unë kam bërë stërvitje që moshën 7 vjeqë, parë se me ikë në Angli. Bërë stërvitje në shpi me kalamajt, kam qenë shumë... Kështu i lëviz shumë. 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 Ka pas momente ku ke reziku me të vërtet me jetën tënde që do jetë moment i këti dokumentari ose i këtyre dokumentarve? Kur dha dhe një falë? Ka patur moment ku ke rezikuar vërtet jetën tënde? Ose jo, pa fund. Uff, jetë e ime është film, seriosisht është film. Edhe, se dole nga një muhabet tjetër, kemi goxha për me folë për dokumentarin. Okej. Do të thënë, do jenë disa, mund t'jenë 3 ose 4, periude që linda Shqipëri, periude që ike në Angli, periude që u ktheva nga Anglia, do më thënë mund t'jetë me 3 episoda. Por që po pres dhe pak, se kam dhe pak jetë me nga ana artistike. Dhe pas të do t'i përmledhësh, do t'i shkruash. Filo e shkruash tani, se do harrosh detaje. Beson që jemi mirë, kemi filmime pa fund, qdo ditë, kam kameraman me vete, i kemi raw footages, gjatë gjithë karjerës time, kemi filmime. Super. Këta nuk kanë besu të këne, këta nuk kanë besu që a thamë. Kënga është nuk kanë besu, cilë është personi apo personat që nuk besonin të këti kur njëse rrugën e muzikës? Ka pas, duhet njësë, nga prindrit. S'kanë pas besim. Me kuptimin e fjales që unë në shpinë time nuk kam pas artista. Okej.
mami, babi. Pra nuk keni origine. Mami dhe babi kanë qenë ekonomist, babi revizor. Nuk më ka lidh asgjë me muzikën. Sidomos me këtë lloj rrymë, edhe kur shifte babi që u vishte ashtu i bitë kokën me grushtat e çap, po an, hajde edhe se kam një lokal edhe bëu pronar këtu, por nuk e lokali, le këto gjëra të tjera, pastaj më pun, unë di që mund të bëj diçka. Kështu që pastaj ka pas mosha më e madhe. Në Shqipëri është pasi shaka, rapisti ose rapi, nuk kam besu kur që mund të bëj s'kam qëtë përmen fjarën lek, bëj revolucion këtë lojë mënyre, t'jetë hero i kalamajve, t'jetë superman i kalamajve, t'kesh mundësi të bësh biznes nga t'ardhurat e muzikës, edhe jo biznes vogël, biznese. Janë këto fakte që janë pasi këshu si, ama se këshu kjo, tani s'mon thurë ma jo. Tani më t'jenë një brand. Besoj. Jo, ja, absolutisht. Dhe pyetja e fundit e kësaj interviste është am don mua don Noizin, pra Nori Gelsin apo don Noizin, nga kënga a don love, a don sex, të lutem regjia, nuk e dija mund të më afusit pa në transmetim këtë këngë, dhe pyetja që ndronë kundër Shënri Gelsin me Noizin, dhe kë preferon ti? Noizi është ekrani, quni ekranit, quni famës, Ri Gelsin është e vështirë, du të gërmosh shumë thellë që dalë Ri Gelsin. Kam shumë mure që blokoj, i kam vënë vetës pare t'i blokoj, që jo gjithë njerëzit kene mundësi të atakojnë Ri Gelsin. Edhe nuk kam problem se misunderstood. Nëse keq kuptohesh. Nëse keq kuptohesh. Nuk e kam pikë probleme, sepse nuk duhet që gjithë ta njohin Ri Gelsin. Vetëm me gjë që përmbaj si thesar të fshehur që këtë brëndësin që kam dëmën Ri Gelsin ta njohin vetëm njerëzit që e kam në rrethën tim, familje time. Tjerit pastaj du të punojnë pak për të njohur atë. Unë të falenderoj për sot që ishe sot me mua dhe falenderoj që më lejove të të thras Ri Gels, sepse më dhe një copës hapësire nga ky intimiteti jo dhe e vlerësoj arzakonisht shumë. Suksese në Alfa Show, shpresoj do jemi aty në rrjeshtin e parë. Thanks, suksese. Mirë, pra, kemi përfunduar këtu me ditë pas dite, ishim me Noizin, unë ju bëj një thirrje të gjithve, nëse keni mundësi të jeni në shesh, mirë, po dhe rreth e përqarë ka hapësira plot, mund të dëgjoni dhe të kërceni super muzikë të Noizit në datën 14 gusht do t'jetë në Tiranë me një koncert që synon të kthehet në traditë. Kështu që takohemi atje, mirupafshim.